as flamuj gjerman e francez, as anglez e italian, por vetëm flamuri kuqezi. Qendra e qytetit të Shkodrës u pushtua sapo arbitri çek, vërshëlleu për herë të fundit, duke vulosur fitoren e Shqipërisë me Rumaninë. Me qindra, mijëra, vetë, vërshuan në qendër të qytetit për gëzuar fitoren historike. Më të lumtur se kur, e në delirë të plotë shkudranët ju bashkuan festës në bashkë shqiptarë. Brohëritje, lotë emocione, ndjenja të mëdha gëzimi, u derdhen pa u kursyer në shesh. Të veshur kuqezjet lumtur pa fund, edhe Shkodra i dha festën për fitoren historike me Rumaninë, kombëtares shqiptare. E jo vetëm shkudranët, por edhe Geri, austriaku që e mësim në shkollën Peter Maringer, doli në shesh për të festuar. Edhe pse Austria është në Europian, Geri është krenar për kuqezin. Normal që unë jam shumë krenar që jam këtu tashi, më duket që jam qysh shqiptar edhe qysh austriak tashi, edhe për mua është një fije i vështirë sepse dje kemi chance me Austri, edhe sot kemi fituar osa mirë edhe chance eksistone. Ashtu që po, jam krejt i lumtur edhe i knaqëm me këtë rezultate. Me shumë me Shqipërinë apo me Austrinë në Europian? Tash shpresoj që kjo dytë do vazhdojnë dhe do fitojnë. Por normal që unë jetoj këtu ashtu që me Shqipëri jam unë. Festa në Shkodër ka zgjatur deri vonë, e ndërsa në festime nuk ka patur asnjë incident as dëme, por vetëm gëzime lumturi për fitoren e Shqipërisë me Rumaninë.